Komuna Maleshevës funksionon vetëm me një qerdhe publike. Komuna po premton se do të funksionalizoj së shpejti edhe një tjetër, mirë po nga opozita atje thuhet se ka neglizhencë në realizimin e projekteve të premtuara. Komuna Maleshevës dhe fshatrat kanë vetëm një qerdhe publike funksionale, ndërsa një tjetër në Kijev dhe një aneks i qerdhes së qytetit pritet të inventarizohen. Zyrtarët e kësaj komune dhe opozita kanë mendime të ndryshme rreth zvarritjes së këtyre projekteve. Ne kemi lëvizur shumë në drejtim të funksionalizimit të dy objekteve të reja, qirdhës në Maleshevë dhe qirdhës tjetër në Kijev, në fshatin Kijev. Por për opozitën, kjo është një neglizhencë që ka përcjellë me vitet e tëra qeverisin komunale. Qirdhja në Kijev është përfunduar. Edhe një pjesë nuk mund ta quaj qerdhe, po një aneks qerdhe në Maleshevë, këto thuhet që janë përfunduar. Mirë po, deri me tani nuk janë fut në funksion. Kjo ka premtuar që në janar do të funksionalizohen me staf, me kuadër domethënë, me staf për gjithë shumë ato, me inventar, objektet kanë qenë gashme, asnjën as tjetër nuk e ka realizuar. Domethënë dy qerdhet, kjo në Maleshevë dhe ajo në Kijev vazhdojnë të mbesin si objekte të zbrazura dhe nuk ka asnjë lëvizje në këtë drejtim. Drejtorisha arsimit në Maleshev, Arbresha Krasniqi, thot se do të mbahen premtimet për aneksin e qerdhes në qytet, që do të filloj punën këtë vit. Ndërsa për këtë në Kijev, pritet që të funksionalizohet pas disa muajve. Rreth funksionalizimeve të këtyre dy qerdheve, ne pretendojmë që qerdhja në Maleshev të funksionalizohet në shtator. Jemi në fazat finale të punimeve. Brenda këtyre muajve do të funksionalizohet edhe qirdhja në fshatin Kijev. Si objekt është tërsisht i gatshëm, jemi duke punu në procedurat të furnizimit me inventar dhe çështje tjera, kështu që unë jam e bindur që edhe kjo do të funksionalizohet shumë shpejt. Zyrtarët komunal kanë thënë se gjatë mandatit 4-vjeçar do të ndërtohen edhe 5 qerdhe në fshatra.